kanë demokratët sipas leadershipit në gjithë Shqipërinë është se kërkojnë që Partia Demokratike e Shqipërisë të jetë një parti fituese. Por pavarësisht backgroundit çka Partia Demokratike, vetëm historia nuk mjafton të dashur miq. Historia pa diskutim që të jep respekt, por vetëm ndryshimi të jep të ardhma. Ne nuk mund të jetojmë vetëm me lavdinë e së shkuarës. Kemi 13 vite që vetëm u mbasen dhe këtë e ndjejnë si sakrificë demokratët në çdo cep të Shqipërisë që përballen me represionin e regjimit, por pa diskutim që nuk e ndjejnë njësojnë. Disa zyrtarë të cilët, disa prej cilëve kanë edhe 35 vite, që nuk ju ka munguar rroga për asnjë ditë dhe nuk e ndjejnë se çfarë do të thotë të jesh pa punë, të jesh në mëshirën e regjimit dhe të përballesh me acarin e autokracisë në kushtet e papunësisë, të pamundësisë për të mbajtur familjen dhe duke menduar përditshëm se si të largohen nga ky vend për të gjetur një të ardhme për familjet e tyre. E duke qenë se jemi në këto kushte, askush fatkeqësisht nga leadershipi i Partisë Demokratike nuk do që të mbajë përgjegjësi. Në bindjen time dhe në bindjen e demokratëve, e shkuara duhet mbajë përgjegjësi. Pa diskutim, kryetari i Partisë Demokratike duhet mbajë përgjegjësitë e veta duke mos i bërë bisht përgjegjësive përballë demokratëve që e kanë nderuar dhe kanë respektuar me vite. Partia Demokratike krenohet që është forca opozitare më e fortë dhe pa diskutim që ashtu do të mbetet. Partia Demokratike është dhe do të mbetet forca opozitare më e fortë. Por ne duam që Partia Demokratike të jetë forca më e fortë në Shqipëri, të jetë forca fituese në Shqipëri, të jetë forca qeverise në Shqipëri. Shqiptarët, pa diskutim, demokratët më shumë do të na urrejnë dhe historia do të na përçmojë nëse ne nuk do të dimë të ndryshojmë kurs. E them hapur, Partia Demokratike nuk mund të fitojë me këtë udhëheqje dhe ne na kanë refuzuar me votë në disa zgjedhje me radhë për shkak të udhëheqjes së gabuar të Partisë Demokratike. Nëse Partia Demokratike nuk bashkohet, nuk i çon dot drejt kutive të votimit për të përmbysur Edi Ramën. Nëse Partia Demokratike nuk bashkon dhe të gjithë opozitën, është thuajse e pamundur që të rrëzosh një regjim me rrënjë të thella në korrupsion, në kriminalitet, në përdorimin e administratës dhe të aseteve shtetërore në këtë vend. Ka një tezë interesante leadershipi i Partisë Demokratike, fantasmagorike, imagjinare, nga këto që kemi 13 vite që i dëgjojmë me radhë që Edi Rama nuk mundet me votë. Njësoj si i biri i vet politik që ishte kryetar në të kaluarën, Basha, edhe kryetari aktual, funksionon thuajse njësoj. Po të ndryshosh moshën apo pamjen, janë thuajse njësoj, me të njëjtat vese, me të njëjtat gabime, me të njëjtën metodë, me të njëjtën mënyrë të shpërfilljes demokratëve, me të njëjtën mënyrë të zgjedhjes dhe të përzgjedhjes gabuar të deputetëve, me të njëjtën mënyrë të mos respektit të votës së demokratëve, siç ishte rasti i primarëve, me të njëjtin ekip. I njëjti ekip ishte disa vite më përpara, i njëjti ekip është edhe tani. Çfarë ka ndryshuar të nderuar miq në Partinë Demokratike në këto vite përveç emrave? Asnjë. Ose mund të themi është përkeqësuar edhe më keq sepse raporti me ndërkombëtarët sot është edhe më i keq se çka qenë në të kaluarën. Po që Edi Rama nuk përmbyset me votë, thonë. Po, Edi Rama përmbyset me votë. Sepse ne nuk kemi mundësi të zgjedhim kundërshtaren. Ne nuk kemi mundësi të zgjedhim kryetarin e Partisë Socialiste. Ne, të nderuar miq, e dim që Edi Rama përmbyset nga fuqia e njerëzve të bashkuar, e opozitës bashkuar. Por Rama përmbyset edhe me ndihmën e SPAK-ut që po e dërmon në disa sektorë të rëndësishëm me Edi Ramën. Edhe me ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë Madhe, Bashkimit Evropian dhe më pas në çdo rast, llogaritë e fundit bën kutitë e votimit. Partia Demokratike do vinë pushtet vetëm duke bashkuar opozitën dhe shqiptarët e lirë rreth saj, duke mundur Partinë Socialiste dhe Edi Ramën në kutitë e votimit. Kjo është demokracia, zonja dhe zotrinj të nderuar, kushdo që mendon ndryshe, duhet ja u themi qartë që këto janë dokra dhe zvarritja e opozitës me këto dokra
është një papërgjegjshmëri ekstreme, jo vetëm përballë demokratëve, por përballë gjithë qytetarëve që kërkojnë ndryshim. Partia Demokratike duhet fitojë të ardhmen. Dhe për ta fituar të ardhmen, ne duhet të bëjmë një zgjedhje të qartë. Të qëndrojmë pengi së shkuarës apo të hapim rrugën për një brez të ri. Sepse kjo është e vërteta, Shqipëria nuk ka vetëm nevojë për një opozitë që kujton. Ka nevojë për një opozitë që frymëzon, ka nevojë për energji të reja, për njerëz të rinj, për një gjenerat që nuk mban mbi sube peshën e humbjeve të së shkuarës, sepse ndryshimi i gjeneratave nuk është luks në gjithë botën, në çdo demokraci. Është domosdoshmëri për të ecur përpara. Është ligji i historisë, është ligji i demokracisë, është ligji i mbijetesës politike për çdo forcë politike që do të jetë fituese. Por si bëhet ndryshimi i gjeneratave? Jo me teka personale, bëhet me vot. Ata që humbasin me vot, duhet hapin rrugën. Të tjerët po ashtu duhet zgjidhen me vot. Kontribuesit mbështesin të rinjt dhe kështu fitohet, dhe kjo është ligjësia e politikës në demokraci. Po çfarë po ndodh në Partinë Demokratike sot? Të gjithë proceset po pilotohen. Flasin për hapje, flasin për bashkim, flasin për të rinj që duhet marrin dorë fatet e veta, ndërkohë përjashtojnë të rinjt nga garat, ndërkohë përjashtojnë antarët nga antarësia, ndërkohë listat e antarësisë që nga vitet 90 dhe deri në sot mbahen të mbyllura për të përdorur si armë kundër njerëzve që duan të promovohen në Partinë Demokratike nëpërmjet votës. Për ta mbajtur Partinë Demokratike të mbyllur, për ta mbajtur Partinë Demokratike humbse për demokratët, humbse për interesat e qytetarëve, por me sa duket për ta mbajtur përfituese për disa njerëz të cilët kanë vite që përfitojnë në kurrizë të demokratëve dhe të Partisë Demokratike. Po sa mund të afrohen njerëz kur kërkojmë të bëjmë hapje drejt shoqërisë, kur shohin që dhe pasi zgjidhesh me vot, prap nuk merr asnjë, siç ndodhi në rastin e primareve, me kolegë që jemi në çdo takim në gjithë Shqipërinë me të parët e primareve që nuk u futën. Tani kanë dalë edhe me një tezë tjetër. Kush mendon ndryshe përjashtohet. Po ku e ka luksin Partia Demokratike të përjashtojë, sidomos njerëz që kanë guximin të thonë të vërtetat në sy dhe të thonë mendim ndryshe që Partia Demokratike duhet të jetë një parti fituese. Partia Demokratike nuk ka luksin të përjashtojë as ata që rrinë për një rrogë si rrogtar dhe ruajnë vetëm privilegjet e veta dhe nuk duhet ja dinë për interesin e qytetarëve. Në Partinë Demokratike duhet gjithë, po secili në pozicionin e vet, secili sipas kontributit që i takon. Ne sot nuk po bëjmë asnjë dhe personalisht nuk po bëj asnjë më shumë apo më pak se sa po i jap zë shqetësimit të çdo demokrati, të cilët në fakt e zgjuan Partinë Demokratike nga një gjumë letargjik që kishte thuajse 8 muaj, që nuk dilte në terren, që nuk bënte protesta, që nuk organizohej.